Rreth 2 orë ka zgjatur protesta tetë kombëtare opozitës së bashkuar, një protestë që me prejashtim të tensioneve për disa minuta para parlamentit, në përgjithësi kaloi qetë. Në përfundim të saj, kryedemokrati Lulzim Basha lëshoi një apel dhe për socialistët. E mirë socialistë, vlezër e motrat tona, që janë bashkuar në radhë dhe kësaj proteste, dhe me zemër e mendje shumë të tjerë, që duan çlirimin e partisë tyre nga krimi, i bëj një thirrje njëzve dhe përgjësi politike në kuponën socialiste, arrestoni krimin kuponën tuaj, ndani krimin kuponën tuaj, meni kontrolin politik partis, ulluni dialog për zgjidhje politike, pa e dira më kryministër, me i qeveri transitore, ne të kalojnë pa shqiptare, me zgjeni të lira të deshme, ne të vendosim së bashku, standardin e Europian zgjedhjeve nuk është bon për të shpëtuar partijë socialiste nga krimi. Por një gjë është e sigurt, forcë që të ndalë bashkimi popullor për rrëzimi e organizatës kriminale të rilindjes nuk ka e nuk do të ketë. Të gjithë bashkë e kemi në dorën tonë. E kemi në dorën tonë tani që e kemi kuptuar se pengmarsi dhe pengmarja është bërë nga një grusht papësiturisht kriminel, njerës pa vlera, por plot me vese, njerës që kishën mundësin për të bërë gjithë shka dhe zbën asë gjë për këtë popull, por bërë gjithë shka dhe zez për të bushur qepat e tyre dhe për të mbajtur pushtetin e marrë me dhunë. E ka të qartë sot bota, e ka të qartë sot qëto shqiptarë, që këtë grusht i vogël është në panik total, dhe minë të parë kanë filluar të dagohen nga anira që po mbytet, anira e krimit, anira organizatës kriminale të rilindjes. Asgjë nuk e ndalë, asgjë nuk e ndalë, bete e në tonë. Ndaj vullnet e dynë, vendosmëria jonë, zotimi ynë, është të vazhdojmë betejën deri në fitore Ramaik! Ndryshe nga leja që ishte marrë deri në mesnat, vendimi i presidentit Meta për anullimin e datës së zgjedhjeve diktoi dhe mbylljen para kuot të protestës, por Basha shprehu vendosmërisë se nuk ka të rëgjë pas deri në fitimin e kësaj betaje, që është deri në largimin e Tiranës.